Të dhënat e Intit Shtetëror të Statistikës tregojnë se jetësia e pritur në Maqedoni për periudhën 2022-2024 arrin 76.63 vjet. Gratë jetojnë më gjatë, ca mbi 78 vjet, ndërsa te burrat jetësia është rreth 74 vjet, pra 4.4 vjet më e shkurtër se ajo e grave. Por pse? Për këtë kemi kërkuar mendimin e qytetarëve, për të dëgjuar se çfarë arsye gjejnë ata për këtë statistikë. Zato što повеќе работат, повеќе се ангажирани, умот им работи постојано, немаат погрешни мисли во главата и се лојални за семејството. Мене ако ме прашате, за разлика од мажите, нормално. Има разлика. Повеќе обврски, значи треба нормално и жената работи и мажот, меѓутоа некако поголеми обврски може влијае тоа и на мажот. Затоа што жената, например, има повеќе жени, да кажеме, некои кои што не работат, да кажеме, само по домашни работи си терат, а мажот има повеќе обврски, например, да нормално да школува деца, да иде да работи. Жените таа која што е доминантна, кога збориме за животниот век, али не е само генетиката. Има и многу други фактори кои влијаат на долговечноста, конкретно за жените. Кои се општо познати се тие фактори, значи исхраната, местото каде што се живее, стресови, што помалку. Потежок животот од мажите. И веројатно животот ги изошил, значи ги оспособил така да живеат повеќе. Statistika tregojnë se gratë në Maqedoni jetojnë vazhdimisht më gjatë se burrat dhe arsyeja më e zakonshme e vdekshmërisë mbeten sëmundjet e sistemit qarkullues. Sa i përket të dhënave për Bashkimin Evropian, jetëgjatësia e pritur vazhdon të rritet. Sipas të dhënave të Eurostat për vitin 2024, jetëgjatësia e pritur në lindje në BE arrin 81.5 vjet, që është një rritje prej 0.1 vjet krahasuar me vitin 2023. Eurostat nuk ka të dhëna të reja për Maqedoninë pas vitit 2010, kur jetëgjatësia e pritur ishte 77.2 vjet, ndërsa në vitin 2000 ishte 73 vjet.